këtë vit jemi përpjekur që të punojmë më shumë për standardizimin dhe përmirësimin e kushteve në kopshte, në shkolla dhe në qerdhe. Hapim rishtazi në lagjen numër 5 të qytetit të Shkodrës, një kopsht dhe një qerdhe të re. Kopshtin dhe qerdhen Njomzat, një kopsht me drek që do të shërbej jo vetëm lagjes numër 5, por edhe lagjes numër 3. Unë jam shumë e kënaqur që vëmë një funksion një godin në shërbim të publikut, duke bërë të mundur që të mund të frekuentohet dhe të shërbehet njëkohësisht familjeve më në nevojë, por njëkohësisht edhe familjeve që ka një dëndësi shumë të madhe të popullsisë këtu, në këto dy lagje. Janë hapur rishtazi tre grupe. Gjithashtu kopshti ofron shërbimin me drek. Qerdhja është funksionale me një staf i cili angazhohet njëkohësisht për të eduku, për të mësua dhe për të rritë fëmijët tan. Dua t'i uroj të gjithve, sidomos fëmijëve të kopshteve, fëmijëve të qerdheve, marrësi. Unë shpresoj që ky vit të jetë një vit i mbar, shpresoj shumë që ky vit të mund në saj të punës edukatorëve, kujdestarëve, mësuesve të sigurojmë mbarësinë dhe të sigurojmë vazhdimsinë e natyrshme. Kjo është detyrë dhe domosdoshmëri. Nëse ne bëjmë të mundur që të respektojmë kushtet, të cilat janë tashmë një protokoll detyrueshëm për shërbimin në qerdhe dhe kopshte dhe shkolla, do të bëjmë të mundur që me sensibilitetin e prindit, me sensibilitetin e mësuesit, të mund të ndikojmë në përmirësimin shëndetësor të gjithë shoqërisë tonë. Kështu bëjmë të mundur që të vijojmë natyrshëm procesin mësimor, procesin e edukimit. Është e domosdoshme në kushtet e një vështirësie jo të vogël, një vështirësie të madhe, një eksperiencë të parë që nuk ka pasur më përpara.